E po e qysh na i ngocën kryeministrin, nja dy qafira prej tyne. Veç çka nuk isha po qef, a din më përshëndet hiç, që bash mos m'jau fut hiç, rusve, atyne hiç. Po larg i kemi, po veç, ha? Ja, po e po, faj po. Kem na, që nuk çohemi me i marrë asqert ma të mirë, e me shku e me hi atje në Rusije. E me gjetë ata dy qafira ku janë. Po thu, na, na Rusisa? Po na, na Rusisë, pse shka? Po thu që s'mujna, a? Jo, s'po di. A? Qa po thu ti? Ja s'mujna. Po mirë dhe. E fortë rusi. E fortë është. E be bac. Mirë. Qa po ankohen këta dy djemë të tu? O, ankohen këta bajërë, se. Mirat i kanë çu pesha, bac. Hop, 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 kral. Mirat se. E pse, e pse s'po fol qysh ke fol gjithë, o babë? A po din? Shka? A, baba. Qyre bocët, nuk po ngojnë, tokën nuk e punon kush. A besë Zotit kemi kogja kallabllak tokë, 20 hektar boba mi ka lon, edhe nja 10 hektar i kom ble vetë. 30 hektar tokë i ki? Po, tokë i kom. Të punue me kejt, po nuk dojnë me punue. Po mirë dhe tash rinia, s'po punojnë as në Poloni, as, as në Hungari. Po edhe pleqtë e tyne po ankohen. Pse a ki ti kontakt me pleqtë e tyne, va? Po, i kam një dy polak shok, po dhe ata po ankohen në rini, që as atje s'po punon rinia. E vërtet. Po, po, ka ndryshu, ka ndryshu shumë. Nuk e di ku ja ka qitë rrethin be bac. Mirë, po nashta... Se fyti di pomër. Po e di, po, po nashta këta dy djemtë kanë drejt, po menoj, se është po, një frymë e re, energji e re, mundësi të reja, pak është kohë, ma, a din, gjenerata e reja kanë naj ide pak ma të reja, ma inovative që mujnë me fitu ma shumë. Ja, po. Shumë, shumë, shumë simple është, a po din babës. Na i kena thonë mi tish, Qato hektar sa i ka, po. Edhe ose mi pej për saneba. Për çka? Për banesa babës, mi jep. Okej. Edhe masanej jena neve na bjen, a po din, pos mu e nëpër autosallone, a po din qysh. A do me thonë nuk pasni ju naj qëllim me zhvillu naj biznes ose me investu diçka? Po pse, a babës, pse? Jo, ja, vetë me hongër. Unë me shit tokën ta me hongër. Ja tokën pe shes, pe shes plluha plluha, po e shes për veti. Jo për këta qafira që pritojnë, dhe do me ca oti flajnë, dytë. A po, a? Po. A hiç s'janë të punës, a? Kush? Hej zëhuna në tokë, mi ro ty be gërbovët me morë. Thot babe afro ma pak. Qa si jo? Amo kral, a din qysh o puna, kral? Se Baci, baci po ngute, a din e baci thëmë se ai hoxha s'ka pas fëmijë, kjo na ka thonë me thirr baca, po okay. mos më një ai keq. Edhe tash paramenu ti një tokë midis Bronxit a New Jersey a din, që është tu mjell kollomaq kral. A din ajo do të s'ka kuptim, po do të po banesa o kral, a din është veni ku do të mu maru banesa. E çka ka e tu ka sta bë kallamuçin na? Ja, op, op, e punon shumë shumë mirë e punon krali.